Ja ku jemi live nga Komanda e Përgjithshme, këtu ku mblidhen të gjitha të dhënat e ecurisë së procesit dhe përfitoj nga rasti t'i them të gjithëve që nuk kanë shkuar ende të votojnë, të shkojnë të votojnë. Është e domosdoshme që vota të hidhet, që vota të mblidhet, që vota të numërohet dhe që ti që mund të votosh të mos mungosh. Është një detyrë qytetare, është një detyrë shoqërore, është një detyrë patriotike. Kështu që votoni, votoni, votoni me qetësi, me pak durim edhe me bindjet tuaja votoni.